Fëmijët do të mësojnë për figurën e komandantit legendar Adem Jashari në edicionin special të programit fluturues të fëmijëve që do të transmetohet më 28 nëntor. Por jo vetëm kaq. Do të shohin se si punohet plisi si simbol tradicional i shqiptarve dhe do të mësojnë fakte nga shpallja e pavarësisë së Shqipërisë. Këto dhe më shumë të shtunën në ora 16:25 në KTV.